questo otto personaggi, cioè Ikemi, Vesa, Arta dhe Meritone, janë të mirë, por si qëtë nuk e mendoj që shkojnë, edhe pse Meritone ka një respekt veçantë në Kosovë për shkak të angazhimeve në ekran, ka bu emisione super të mira, po mendoj që nëse vazhdojnë akoma me këtë ritëm të lojës, mendoj që dojë penalizoj shumë edhe për të ardhmen e ti në ekran. Se njerëzit do e krijojnë njëherë një urrejtje në thonjza dhe është vështirë. Unë gjithmonë thamë që ekrani dhe emisionet ose të duan ose nuk të duan publiko. Është si me thik. Po, kështu që mendoj që Meritone shumë a mirë ka hyrë, por që loja që po bënë, sidomos me këto ofendimet në anën tjetër, lidhja që e kishte me i shgrua në anën tjetër fëmija, pastaj romanca, pastaj vizita vllaut që duke i qarë që nuk e donë të i nisën për të dashur të vllaut. Do me thënë është një lëmë që vërtet që veç ata e dinë se çka duan të bëjnë.